E përse si pasaj nuk duhet bëhet? Efekte negative që do japi? Efekte negative, doritet evazioni fiskal. Do me thënë kam filluar që tani doritet... Evazioni fiskal për ata që nuk e din, pra po. Po, do me thënë... Shmangja nga tatimet, nuk do paguar shajsa i deturojshtë. Ekonomia do bëhet edhe me informale, nuk lufton informalitetit. Rasti pa, rasti dytë është kemi shtresa... Do shtonë pagesat do të zezë, themi ndryshe. Kemi shtresa, do me thënë që janë, do me thënë, që i nevojiten shumë Shqipëri, si që janë mjekët, si që janë inxinjerët, si që janë inxinjerët e informatikë, që ka rezikët e ikit. Dhe hidraulikët, dhe elektricistët. Murator, marandoz, janë profesionet që... Ti duke i taksuar më tepër, u jep një shtys më tepër që të largohen nga vëndi. Pra mund të largohen. Mund të largohen. Aspekti tret është që kishte shumë profesionet, biznesmena të vegjël, në sektorin IT-s, në sektorin e digital marketing, do me thënë në sektorin e shërbimeve në distancë, vinë nga vëndet të tjera, kryesisht Italia, Gjermania, Franca, Greqia të tjera, dhe zhvillon në aktivitetin në Shqipëri. Sot ata nuk të vinë më, dhe kjo është efekti tret negativ. Efekti katër të shi kam filluar të gjithë këta që ofronë shërbime, kontabilisët, avokatët, po si të vinë më, po ti ke nomadët digital që të janë pesë fishuar. Që edhe që nga janari këti vitit, nuk e se nuk të vitit. Nuk e dini që ofse Fatos apo ti Arber ke shkuar të lavazhë të kote fundit. I kanë rritur që me 20-30% se thona na janë rritur taksat. Me të nuk paguanim dhe rritje, kanë rritur shërë. E dim këtë që do të filloj e rritja si kurse do fërë. Por kjo është e keqë, sepse ndikon dhe të njërësit. Sepse... Ka dhe element që ka dushim, apaj. Arber janë 29.000, ndoshta 12.000, do të kthejnë ashtu si qishë, se qëfar ndodhe në këto 5 vite. Ata që ishin të punësuar, u shkëputën nga borderoja e punës, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin shtetit, dhe u futën si të vetë punësuar person fizik. Dhe tani që nuk u leverdis më, sepse shteti po i taton, do të kthehen në atë pozicion. Po ndërko, do të thuhet që këta njerës ku u larguan, këta njerës mbyllën biznesin e tyre. Ato si ta pranon, që tani që do i taksojnë më tepër, do kthehen në gjendjen e mëparshme. Sepse u intereson, do kthehen në gjendjen e mëparshme. Po kjo nuk është një gjë që... Ato si ta pranon që po taksojnë më tepër, se sa një profesion më shqetson. Mua më shqetson arka e përbashkët i dashur Klodh, dhe ty duhet të shqetsoj, sepse kemi një